Përshëndetje shikues të televizionit Dasma, jeni duke u shoqëruar me emisionin Ke Ky Smet. Kësaj radhe, protagonisti i emisionit Ke Ky Smet është Zotri Bashkim Idrizi. Zotri Bashkim, përshëndetje. Përshëndetje. Zotri Bashkim, unë para prakisht njoftova se do flasim për Dasmën e juj. Fillimisht na trego se kush ka qenë Ky Smeti yt. Po Ky Smeti jam ka qenë para 21 vjetë, jam feju kështu me mësit, Remzije Hoxha. A mund të na tregoni tash se keni gjetë vetë zonin Remzija, apo ja u ka gjetë dikush me mësit? Ja, nuk e kom gjetë vetë, se atëra që ashtu akonë me mësit, do me thonë asë nuk jom po me to, që ashtu e kanë pru dorën për para, po, që ashtu e me mërtu, veç kërë kemi i vëndër, jemi po për e rëtë parë. Zëtri Bashkim, na trego pak se si ka necë në kohën e ju i mësitnijat, se tash mësitnija ka shumë rolle dhe ne nuk e dim se qysh është kondë është tani mësitni në kohën e ju. Mësitnija, o më varë të ashti qyshe ke gjithë njerën, shamull, dikush në për katunë, shamull, akon pak mashtirë më martu. Ka dhonë mësitnija dhe ka nimi morka, 500 morka, 200, unë për veti ku më dhonë 200 morka, jo që mi kanë lypë ata, po veta, veta akon adetë që ashtu. O më varë për venet, shamull, për venet. Qytetë akon pak ma kalaj me zonuse, për pora kanë thonë, anë katunë akon pak mashtirë. Që do mështë bjeshka, ne o konë ma shtilë, ma problem po. Zotri Bashkim, sa ku ke ndajt i fejum? Ku më ndajt i fejum, valaj një 6 mujë ndo këtë, 6 mujë, 4 mujë qështë. Se o konë doshtë mi bo do tishë orën e mu përgatit. Êshtë dashtë me e prit nusër me u qejzit? Po, mu qejzit po, dhe ke posë obligime tjera, shemë së një ke kry, o konë doshtë tishat mi të zirë dhe me ndrejqë dhomen në ka po qdo regla, nga të ko po. E tani, Zotri Bashkim, a mund të aflis një pak për Dasmën e juj, që kam bani mend për Dasmës juj? Dasmëja e jam okone thjeshtë kështu, atëre nuk i kanë bona për restorana, në për roda, burat një konë veç, grot një konë veç, nuk ka po qdo shpenzime që është të mëdoja, kanë hongër bukë me një sofrë, a më tonë, me një sofrë, unë e kërë e mërtu një konë do kjerë, këtë do varburgë një konë, do kjere thjeshta, do fiqa, do një qene nisha. Do me thonë, o konë, thjesht o konë, asë ka posë alkohëllas, për pora kanë qitë qaj me qaj të rusit, me soka, me sisane. Jo, shkur sot shemull një dorësëm, shponi unë po kushtoj 7.000, 8.000, 10.000 euro, për pora së konë, po. Për pora në përrota që shtu. Zëtri Bashkim, tani nga trego pak për ato momentet kur kam bri nusja në borin e juj. Ka qenë një fjale urt populore, nëse nuk ga bëja ashtu fjallur të populore ka qenë, i kanë thonë dhëndrit me e pa nusën fshihur aze. Ma për para se me pa ajo, për me amoranën. A tentove ti me e pa fshihur aze nusën? Qashtu më kanë shtim me pa valoj, se këmë ditu ne. U vdesh ke këmë më shif dikun edhe me pa të anam më vetëm kur të kanë shti dhëndër, që të kanë shti burra që kanë një mos shke hi aty. E ta është të regona, kur ke hy dhëndër, a pa ta atë frikën sa ka me të pëlqy nusja jo, se ti nga të regove që nuk e ke pas njëherë? Qërë, është frika edhe të unë edhe të aja, se ka ndohë shumë sene, shambull, sikur që shdo të e fjole, urt popullore, motë sa në thesë nuk shqitit, po, po, e sikur motë sa në thesë, asë se ke po, asë të ka po, të në kona e frika, ku me ditë, a në është ty e të ka pëlqy, po në është asë nuk i ke pëlqy, konë shumë problem, konë, po edhe ka po, ka po se edhe morë, adin. Njerëzit edhe, se sot për shamull është ndrysh, sot është makalaj. Zotri Bashkim, tani a mund të na flisë një pak për vizitën e jujtë parë të familja anusës i dhëndër, si të kanë prit atje? Atje më kanë prit, o konë mas një ovë dite me shku, do me thonë, qëtunën, për poro bëshën qëtunën dorsma, dillën ishën dhëndër, tash për bonë për ditë. Po, o konë më rështirë, o konë edhe mora, si ke një ovë njerëzit e, konë problem për herë të formë, të kalëzëj, po nuk ke shku vetë, atë nja ke shku me bobja, me vlodë, do me thonë, i ke posë një 4-5 vetë të familës. Mirë me të pritë, mirë të kanë pritë, mirë o konë e me të pritë, ketë, po, o konë pak shtirë në fillim, po. A ta kanë bëndo një lojë si që ka qenë zakon me ju bërë dhëndret? Jo, nuk e kumë përjetu unë atë ku, jo. Ja, kjo ku, kërë më mërtu unë, pak ma e rejë, o konë, pak ma, aja, për para, o konë, shumë ma shtirë, jo, s'ka posë asit. Zëtri Bashkim, Dasma juj ka qenë pak ma ndryshe se këto Dasmat që bënë sot, pra keni përjetu një Dasëm pak ma të vjetër edhe tash të Dasma të reja. Qka me ndonë ti, cila mbetet ma e mirë për ty, Dasma e vjetër apo kjo Dasma rejë? Valoj, une qërë
Mu më mërë menja që dorës ma vjetër ma e mirë është. Se kjo e reja është nështë për që ta musafirë që shkujnë honë, pine, knujnë, kësejnë, bërtasin për që ta po. Edhe shpezime ma shumë edhe, po ta shti, e ka kalu e ku, e s'kthejt e ku, e jem. Ta shtë po shko nusja vete, po e në restorane. Ta shtë që di, nështë ta kjo ma mirë, nështë ta ma mirë kjo, po ta shpedivëne. Për para, o konë, burot ka nejtë veç, gratë veç, që në përzi, e të më këptu. Ta shti, që di valoj, më nëshë. Mu më karo me konë 2-3 dorës ma, që ta shti frikë që në martu, ati. Mu është shumë ka pilë qyti që është në për restorana, në për asim, me alkohola, me rakia, me potera, me muzika, me 4.000 euro, një kojë që jemi shemë, la ka pagu 4.000 euro kongatorin. 4.000 euro, një shpje vogër marrë me 4.000 euro. A për para shumë dhe ka prej një veqë, një asë që të shkaj ka qitë. Keti ka thirë, dhe ketë kanë hongër shtu edhe kanë edhe kapus edhe vohë për para, se kapus diri që të ndorësëm ka hongër mishë, përna kisë ka hongër kur mu. A sot shumë shkonë për restorana, gjysha shkonë pështë e gjuhin ketë. Mu, ma mërë menja që për para ma mirë o konë. E sot shumë, sot po më bartuhet, po dohën, a përshë edhe në lojë me pengoj, që alë shkurozimi të bo, që alë si, ketë që ka pizhojnë vetë shtu. E përpora ka posë morë, valojën e pëtë kalëzaj, gruja e ka nëru burin, po dhe burin nuk e ka, se ka qitë foqin e zesë gruzë. Do me thonë, mire kanë që, s'ka posë probleme, nështë në nëjë mos mërveshe, kuptuat a mu, shikur sot jo, shamull, sot është, që di, valoj, ma nërysh është. Edhe, qëfar këshile ju kështë jo apë trenjeve ti, për me pas njëtë bashkërtore matë mirë dhe më smarë dheri të ndamja? Qëre, për me pos që jetë lumë të bashkërtore, njoni pej qifti du të me konë tolerant. Nese nuk janë asë njoni tolerant, aty s'ko jetë bashkërtore. Ja burri, ja gruja du të me konë tolerant. Do me thonë, ka në erë se edhe qëre, edhe feja, beshe që ketë vete opën, punë për vulli për fejnë të misliman. Edhe feja, thët, edhe nëse e dinë që ti e ki mire, e ko keqë, me lëshu, me konë tolerant, ose vopë, se pa konë tolerant njoni, aty nuk ko bereqet. A si të qohet njoni tolerant i aburë e gruja, aty të nëmonë nuk ko problem, që të qohet që të ota. Zotri Bashkim, falemderi shumë që ishe pjesë e emisionit ke kismat. Falemderi, sa pe juve, miru. Falemderit. Shikues të dashur të televizionit toni, shqit duke u shoqruan me emisionin ke kismet. E ju vazhdoni edhe më tutje të qëndroni me program në televizionit Dasma. Dhe në takimin të ndroadhe, se unë dëshërë juve gjithë mirat. Tëngë.